News 24 ka siguruar dosje në policisë për njërje në rëndë të sëpremë të sëkaluar në lush ku nga shpërthimi në ambjente të një magazine. Unë bën jetën dy persona dhe u plagosën shtatë të tjerë. Mes të plagosurve ishte dhe deputeti i Parti Socialiste Bujarqela, i cili rezulton tjetë dhe pronari magazines ku ndodhi njërja. Policia ka zbardur edhe shkakun e shpërthimit, ku në dosje thuet se nga etimet e kryera dhe nga konkluzionet para praket e ekspertve ndryshohet se shpërtimi është kaktuar nga një avari që ka ndodur gjatë procesit të punës, që kryen dhe viktima Roland Hoxha për prerjen dhe qmontimin e disa profileve të hekurit, duke përdorur flakën me nëzësit të lartë që prodohet nga djegja dhe përzjerja e oksigenit me acetilenin. Kjo avari ka bërë që një nga bombulat, e cila dyshohet ketë qënë me përmbajtje gazi acetilen, ka shpërthyër duke shkaktuar dhe dëmet me pasoj humbjene jetës së dy shtetasve, plagosjen e shtatë të tjërave dhe dëmtimin e objektit, banesave dhe bizneseve përreth. Nisur nga hetimet paraprake ka rezultuar se për objektin ku ka ndodhur shpërthimi, nga Bashkia e Lushnjës në muajin shtator 2023 është miratuar leja ndërtimore për objekt njëkat për tregtimin dhe magazinimin e materialeve të ndryshme në emër të shtetasit Bujar Çela, me afat 1 vjeçar, por që pas aktit të konstatimit të datës 2.3.2024, nga Inspektorati Vendori i Mbrojtjes së Territorit, Bashkia e Lushnjës ka rezultuar se subjekti që ka kryer punimet në objekt ka dekaluar lejen e ndërtimit të dhënë nga Bashkia Lushnje. Policia e shtetit ka referuar në prokurorinë ngjarjen duke cilësuar edhe veprat penale si të shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë, shkatrimi pronës nga pakujdesia dhe ndërtimit të palishëm.